Kryetari LDK-s Isa Mustafa parashikon se institucionet që dalin nga zgjedhjet e 12 dhjetorit nuk mund ta qeverisin vendin për 4 vjet, sepse sipas tij ka pasur mashtrime të mëdha dhe procesi ka qenë i parregullt. Gjatë një interviste për Europën e Lirë, Mustafa thase se LDK-ja po pret që të bëhet certifikimi i zgjedhjeve, ndërsa i është përcaktuar që të mos hyjë në koalicionin në qeverisës. I pyetur në lidhje me propozimin e LDK-s për një qeveri gjithpërfshirëse, që do ta çonte vendin në zgjedhje të reja, Mustafa ka shpjeguar Kam parasysh një fazë tranzitore të qeverisjes për mes një marveshje mes partive politike për të realizuar disa reforma të rëndësishme për Kosovën, si miratimi një bugjetit të ri, ndryshimi ligjit zjedhor, ndoshta edhe ndryshimi kushtetutës, si edhe registrimi popullësis, pas këtyre reformave do të shkojmë në zjedhje Pas këtyre reformave do të na duhet të shkojmë sërish në zjedhje. Në lidhje me supëzimet e hedhura në media se disa deputete LDK-së mund të ambështesin qeverin e re të formuar nga Ashim Thaci, Mustafa deklaroi se nuk do të ndodh një trafik i tillë deputetësh.